Alba i afrohet Limit ndërsa ai është ulur, dukshëm i lodhur nga ngjarjet e ditës. Ajo fillon t'i bëjë një masazh të ngadaltë, duke i qëndruar pranë dhe duke u përpjekur ta qetësojë. Limi rri i ulur, i relaksuar, me sytë gjysmë të mbyllur, duke shijuar vëmendjen që Alba po i jep në atë moment. Atmosfera mes tyre është e ngarkuar, por edhe e qetë njëkohësisht. Alba vazhdon masazhin me kujdes, ndërsa Limi duket se harron për disa çaste debatet dhe tensionet që ka pasur më herët. Ai lëshon një buzëqeshje të lehtë dhe i thotë se kjo po i bën mirë, duke treguar se po ndihet më i çliruar. Ndërsa koha kalon, të dy flasin pak, por Labi nis të tallet me Klodin në një moment kur atmosfera në shtëpi është tashmë e ngarkuar për kushtim dhe afërsi, ndërsa Limi e pranon këtë vëmendje me një ton ironik, duke buzëqeshur me Momentet mes tyre duken intime, se Klodi është njeri kot, sikur të dy po përpiqen të kuptojnë çfarë po ndodh realisht që mundohet të duket më i madh se ç'është në të vërtetë. I qetë, duke shijuar masazhin dhe praninë e Albës, ndërsa ajo vazhdon pa u ndalur, sikur përmes këtij momenti po përpiqet të forcojë lidhjen mes tyre. Ai vazhdon duke i thënë Klodit se nuk ka fytyrë për asgjë që nuk kalon pa u vënë re, duke lënë hapur shumë emocione dhe mendime të pathëna. Labit, Klodi fshihet pas justifikimeve dhe lojërave, duke mos marrë kurrë përgjegjësi për veprimet e tij. Çdo herë që situata vështirësohet, Klodi, sipas tij, zgjedh të shmanget ose të hedhë fajin te të tjerët. Tensioni rritet kur Labi përmend Benitën. Ai i thotë prerë Klodit se Benita nuk është për të, se ajo është shumë më e fortë dhe më e vendosur se ai. Sipas Labit, Klodi nuk ka as stabilitetin emocional dhe as karakterin për të qenë në krah të një vajze si Benita. Ai thekson se Klodi vetëm sa e përdor emrin e saj për të marrë vëmendje dhe për të qëndruar në qendër të diskutimeve. Labi shkon edhe më tej, duke e akuzuar Klodin se gjithë loja e tij bazohet në dukje dhe jo në thelb. Ai thotë se Klodi përpiqet të duket i fortë, por në momentin që përballet me presion, bie dhe tregon dobësinë e tij. Sipas Labit, kjo është arsyeja pse njerëzit nuk e marrin seriozisht dhe pse debatet e tij gjithmonë përfundojnë pa peshë. Klodi përpiqet të reagojë, por Labi nuk e lë hapësirë. Ai vazhdon ta ironizojë, duke i thënë se nuk mjafton të flasësh shumë për të qenë dikush, por duhet të tregosh me vepra. Çdo fjalë e Labit shoqërohet me shikime të forta dhe një qëndrim sfidues, duke e bërë situatën edhe më të rëndë. Në fund, Labi e mbyll përballjen duke i thënë Klodit se nëse nuk ndryshon, do të mbetet gjithmonë një figurë e parëndësishme në shtëpi. Ai thekson se njerëzit e shohin tashmë se kush është në të vërtetë dhe se asnjë maskë nuk mund ta fshehë këtë. Pas këtyre fjalëve, në ambient bie heshtje, një heshtje e rëndë që tregon se debati ka lënë gjurmë dhe se përplasja mes tyre sapo ka arritur kulmin. Benita përballet me Klodin në një debat të gjatë dhe të tensionuar, ku emocionet dalin hapur dhe fjalët bëhen gjithnjë e më të forta. Ajo i qëndron përballë, e sigurt në veten e saj, dhe i thotë hapur se Klodi gjithmonë ka pasur një ëndërr të ketë në krah një vajzë si Benita. Sipas saj, kjo nuk është rastësi, por diçka që është parë në mënyrën se si ai sillet, në fjalët që zgjedh dhe në vëmendjen që i ka kushtuar asaj që nga fillimi. Benita vazhdon duke theksuar se ajo e ka kuptuar prej kohësh këtë fiksim të Klodit, edhe pse ai përpiqet ta mohojë. Ajo thotë se Klodi shpesh e kritikon, por në të njëjtën kohë nuk arrin të shkëputet prej saj, duke treguar se brenda vetes ka një dëshirë që nuk e pranon dot publikisht. Debati ashpërsohet kur Benita i thotë se ai është i hutuar mes asaj që ndjen dhe asaj që dëshiron të tregojë para të tjerëve. Klodi përpiqet të reagojë, por Benita nuk ndalet. Ajo shpjegon se nuk është ajo që është e fiksuar pas tij, por e kundërta, duke e akuzuar se çdo veprim i tij rrotullohet rreth saj. Sipas Benitës, çdo debat, çdo koment dhe çdo përplasje mes tyre vjen nga fakti që Klodi nuk e duron dot praninë e saj dhe forcën që ajo ka. Ajo i thotë se një vajzë si Benita nuk është e lehtë për t'u përballuar, sepse nuk ul kokën dhe nuk pranon lojëra. Kjo, sipas saj, është arsyeja pse Klodi ndihet i sfiduar dhe i tërhequr njëkohësisht. Debati merr përmasa më të mëdha kur Benita e akuzon se po mundohet ta ulë për t'u ndjerë më mirë me veten, por pa sukses. Në fund, Benita e mbyll debatin duke i thënë se ajo e di vlerën e saj dhe nuk ka nevojë për miratimin e askujt, aq më pak të Klodit. Ajo thekson se nëse dikush është i fiksuar në këtë histori, nuk është ajo, por ai që nuk arrin ta pranojë të vërtetën. Atmosfera mbetet e rëndë, me tension të lartë, dhe debati lë pas shumë heshtje, shikime dhe emocione të pashprehura që vazhdojnë të ndihen edhe pasi fjalët mbarojnë. Benita përfshihet në një debat të fortë me Klodin, ku tensioni ndihet që në momentet e para të bisedës. Ajo nuk e fsheh më zhgënjimin dhe vendos të flasë hapur për gjithçka që ka mbajtur brenda. Me një ton të prerë dhe të vendosur, Benita i thotë Klodit se për të ai është fallto dhe se sjellja e tij nuk ka qenë kurrë e sinqertë. Ajo shpjegon se që në fillim kishte besuar te fjalët e tij, te mënyra si sillej dhe te premtimet që bënte, por me kalimin e kohës ka kuptuar se veprimet e tij nuk përputheshin me ato që thoshte. Benita thekson se Klodi shpesh ka ndryshuar qëndrime dhe se kjo e ka bërë të ndihet e pasigurt dhe e pavlerësuar. Gjatë debatit, Benita i thotë hapur se ka bërë gabim që u mor me të. Ajo pranon se ka investuar kohë dhe emocione, duke besuar se mes tyre kishte diçka reale, por tani e sheh qartë se ajo lidhje nuk ishte ashtu siç e kishte menduar. Sipas saj, Klodi ka treguar një fytyrë tjetër përpara saj dhe një tjetër përpara të tjerëve, gjë që e ka lënduar thellë. Ajo vazhdon duke thënë se ndjehet e mashtruar emocionalisht dhe se nuk i pëlqen aspak fakti që Klodi, sipas saj, ka luajtur me situatat dhe me ndjenjat. Benita e akuzon se nuk ka qenë i drejtë dhe se shpesh ka shmangur përgjegjësitë, duke u fshehur pas justifikimeve. Në fjalët e saj, Benita tregon se është ndjerë e hutuar dhe e zhgënjyer, sepse kishte shpresuar se Klodi do të ishte ndryshe. Ajo thotë se tani e kupton që vendimi për t'u afruar me të ka qenë i gabuar dhe se nuk do ta përsëriste më. Për të, kjo përvojë ka qenë një mësim i fortë, por i nevojshëm. Debati bëhet gjithnjë e më i ashpër, ndërsa Benita i thotë se nuk i beson më asnjë fjale të tij. Ajo thekson se nuk ka nevojë për njerëz fallto pranë saj dhe se preferon të qëndrojë larg dikujt që nuk është i vërtetë. Sipas saj, respekti dhe sinqeriteti janë gjërat më të rëndësishme në çdo marrëdhënie. Ajo shton se ndjen keqardhje vetëm për një gjë, që nuk e ka kuptuar më herët këtë situatë. Benita thotë se po të kthehej pas, do të kishte marrë vendime të tjera dhe nuk do ta kishte lejuar veten të lidhej me dikë që nuk ishte i qartë në qëllimet e tij. Në fund të debatit, Benita shprehet e bindur se kjo histori ka marrë fund për të. Ajo e bën të qartë se nuk ka më asnjë ndjenjë dhe se ka vendosur të ecë përpara, pa u kthyer pas. Për të, Klodi mbetet një gabim që tani e ka lënë pas, dhe kjo përballje shërben si një mbyllje e fortë dhe emocionale e asaj që dikur kishte besuar. Klodi vendos ta largojë Benitën pas një situate të tensionuar që ishte grumbulluar prej kohësh. Që në momentin kur ajo përpiqet t'i afrohet për të sqaruar gjërat, Klodi tregohet i ftohtë dhe i prerë. Ai i bën të qartë se nuk dëshiron më asnjë kontakt me të dhe se për të kjo histori ka marrë fund. Me tone të ashpra, Klodi shprehet se, sipas tij, Benita është fallto nga koka deri te këmbët. Ai thotë se ajo nuk ka qenë kurrë e vërtetë në sjelljen e saj dhe se çdo veprim i saj ka qenë i llogaritur. Sipas Klodit, ajo ka luajtur role të ndryshme në varësi të situatës dhe të njerëzve që kishte përballë, gjë që e ka bërë atë të humbasë plotësisht besimin tek ajo. Ai vazhdon duke thënë se Benita ka një fiksim të qartë për të qëndruar pranë tij dhe se kjo është bërë e dukshme për të gjithë. Klodi shprehet se ajo ka kërkuar vazhdimisht vëmendjen e tij, duke mos pranuar kufijtë dhe duke mos respektuar vendimet që ai ka marrë. Sipas tij, kjo sjellje ka kaluar çdo limit dhe është kthyer në një barrë për të. Gjatë fjalës së tij, Klodi thekson se nuk i pëlqen aspak mënyra se si Benita, sipas tij, përpiqet të viktimizohet dhe të paraqitet ndryshe nga ajo që është në të vërtetë. Ai thotë se e ka vërejtur prej kohësh këtë sjellje dhe se tani thjesht ka vendosur ta thotë hapur, pa filtra dhe pa u kursyer. Ai shton se ka qenë i duruar dhe i qetë për një kohë të gjatë, por se situata ka arritur në një pikë ku nuk mund të vazhdojë më. Klodi shprehet se nuk dëshiron të jetë pjesë e lojërave emocionale dhe se nuk i nevojitet dikush që, sipas tij, nuk është autentik. Ndërsa flet, Klodi e bën të qartë se vendimi për ta larguar Benitën nuk është impulsiv, por i menduar. Ai thotë se e ka analizuar situatën dhe ka kuptuar se mes tyre nuk ka asgjë reale për të vazhduar. Për të, çdo përpjekje e mëtejshme do të ishte humbje kohe dhe energjie. Në fund, Klodi e mbyll bisedën duke thënë se dëshiron qetësi dhe distancë. Ai e largon Benitën jo vetëm fizikisht, por edhe emocionalisht, duke theksuar. se për të kjo histori është mbyllur përfundimisht. Sipas tij, Benita duhet të pranojë realitetin dhe të kuptojë se ai nuk ka asnjë interes të vazhdojë më tej, duke e lënë situatën të mbyllet me tension dhe ftohtësi të plotë.